Miq të programit Familja 7, mirë mbrëma dhe mirë se keni ardhur në ekranin e TV7. Jemi sërish së bashku në këtë të diel në mbrëmje dhe çdo ditë që kalon aq më shumë i afrohemi festave dhe siç mund ta shihni, edhe sot studio është transformuar me atmosferën e festave. Do të jemi javë pas jave duke transmetuar programe ose temat cilat kanë lidhje me festën. Kemi kënaqësinë të kemi një seri mesazhesh nga pastori Ylli Doçi i cili do të na flasë për Adventin dhe pjesë të këtij programi do të kemi edhe një mesazh pikërisht për një nga javët e Adventit, ndërkohë që programin do doja sot ta nisnim me një fushatë të cilën Media 7 e ka lançuar së fundmi, quhet fushata Këpucët e Krishtlindjes dhe unë për këtë kam ftuar sot Jonida Kumaraku Viso, e cila është ftuara për ne për të na treguar më shumë detaje në lidhje me intervistën. Jona, mirë se erdhe. Përshëndetje Besi. Është kënaqësi të kemi në studio, si kthehesh si të ftuar, sepse do të flasim pak për fushatën dhe unë gjithmonë këto fushatat i kam pasur me shumë kënaqësi, sepse gjërat që kanë të bëjnë me komunitetin edhe që na lidhin ne me dëgjuesit apo me shikuesit janë vërtet të veçanta. Kënaqësia është imja, sepse ju sot filloni sezonin e Krishtlindjes dhe mendoj që është momenti më i përshtatshëm për ta filluar këtë sezon Krishtlindjesh në Media 7, me atë që vetë stafi Media 7 është duke organizuar dhe ka të bëjë pikërisht me fushatën për cilën do flasim. Tani do të flasim çik për këtë. Çfarë është fushata Këpucët e Krishtlindjes? Një informacion të përgjithshëm dhe pastaj patjetër që do të flasim edhe për detajet. Me dëshirën për të ndihmuar sadopak fëmijët në nevojë, jemi fokusuar tek fëmijët. Menduam që fushata jone e dytë, pas përfundimit me sukses të në shkollë sot me çantën plot në muajin shtator, të kishte të bënte me këpucët. Për shumë arsye që besoj do t'i flasim, por thelbi i fushatës është të dhurojmë këpucë për fëmijët në nevojë. Mua më ka pëlqyer që në fillim kur vendosëm që të ndanim këtë me shikuesit dhe me dëgjuesit e Radio 7, për faktin sepse kishte të bënte me sezonin, që është sezoni dimrit, edhe këpucët janë një mënyrë shumë e mirë për të bërë një dhuratë të këndshme për festat. Tani më trego pak si lindi si ide Këpucët e Krishtlindjes si fushatë, që kur ka lindur apo si arritëm në këtë rezultat? Besi, nëse ti kujton, përpara 3 vitesh, ne me zgjohu pozitiv në Radio 7, organizuam një fushatë të titulluar Krishtlindja ime. Thelbi i fushatës ishte që dëgjuesit që na dëgjonin të mund të bënin diçka dhe ajo që ishte gjëja më e bukur që ata kishin marrë përsipër të bënin, do të vlerësohen me një çmim. Kuptohet që gjërat që ata mund të bënin mund të ishin nga më të ndryshmet. Ne nuk është se vëm kusht, domethënë lidhur me gjërat që ata mund të sillnin, apo gjeste, gjërat që mund të bënin, apo dham sugjerime. Nuk bëm asnjë nga këto. Por ajo që vum re ishte që gjatë kësaj fushate shumica e dëgjuesve patën prirjen të bënin diçka për dikë tjetër. Pra të vinin në ndihmë dikujt, të ndihmonin me ushqime, të bënin gjeste të mira, po themi, ndaj personave të tjerë që kishin nevojë, duke treguar përmes kësaj mesazhin e Krishtlindjes. Kështu që duke parë këtë gjë, mendoj kjo ka qenë ajo Krishtlindja e bukur e parë që ne kemi përjetuar, duke ditur që është më shumë gëzim kur ne mund t'u japim të tjerëve në Krishtlindje, sikurse ne kemi marrë dhuratën e Krishtit në Krishtlindje. Ndërkohë që u konkretizua pastaj më vonë në fillim të këtij sezoni, diku nga shtatori, kur ne ishim duke programuar fushatat që do të kishim, duke nisur që me fushatën e shtatorit me fillimin e shkollës dhe Këpucët e Krishtlindjes. Çfarë të bëri ty të mendoje apo të zgjidhje në fakt një gjë të tillë, Këpucët pikërisht për këtë sezon? Këpucët, sepse po ta mendosh, këpucët janë ato që ne i përdorim çdo ditë, domethënë i veshim për ditë, dhe në një lloj forme kur nuk kemi këpucët e duhura në këmbët tona, vetvetiu edhe ne nuk ndjehemi mirë. Rahat me veten. Kështu që po të imagjinosh një fëmijë i cili shkon në shkollë, si gjithë fëmijët e tjerë, dëshiron patjetër të mos dallojë nga shokët e tij, e megjithatë vështirësitë ekonomike e bëjnë që në këpucët e tij të mos ndihet komod. Unë di shumë histori, edhe ne kur jemi rritur mund kemi veshur këpucët e motrave më të mëdhaja apo të vëllezërve më të mëdhenj, por është histori që vazhdon edhe sot. Domethënë shumë familje kanë të pamundur të sigurojnë këpucë të përshtatshme për fëmijët e tyre. Këpuca mendoj që jep çdo personi dinjitet. Aq më tepër një fëmije jep një lloj sigurie, besoj për të ardhmen, që duke ecur drejt me këmbët e mbathura mirë, pa diskutim që ndihet më mirë. Pastaj mos të harrojmë faktin që është dimër, sikurse e përmendëm, dhe këpucët na mbajnë ngrohtë, domethënë këpucët janë shumë të rëndësishme që vetë i gjithë trupi të jetë ngrohtë, por të mos harrojmë që këpucët e çara
mund t'i ekspozojnë fëmijët ndaj shumë sëmundjeve të ndryshme. Kështu që duke siguruar një palë këpucë të re, në fakt po ta mendosh, ne bëjmë shumë për një fëmijë, nuk është se bëjmë diçka të vogël. Dhe pastaj vinte qëllimi i fushatës. Këpucët, patjetër që ashtu si thamë edhe pak më parë, tregojnë ose i japin dinjitet njeriut, i japin siguri fëmijës, edhe në një mënyrë fizike mund të jenë ato që na drejtojnë hapat, por në kuptimin më të gjerë na japin atë vizionin për të ardhmen, japin fëmijës hapa të sigurta për të ndërtuar të ardhmen, arsimin e tyre. Cili është qëllimi kryesor i kësaj fushate dhe çfarë duam të përcjellim përmes këpucëve të Krishtlindjes? Qëllimi është që ne mund ta bëjmë këtë gjë. Ne mund të përcjellim ndihmë tek fëmijët që kanë nevojë dhe mund t'i bëjmë ata të gëzojnë këtë Krishtlindje. Mund t'i japim atyre një dhuratë që do t'i bëjë ata të ndihen konfident, por mund të jetë një mundësi shumë e mirë që ne të ndajmë mesazhin e Krishtlindjes me ta. Në fundit Krishtlindja nuk është për të marrë, por është për të dhënë, dhe ne kemi në dorë t'i japim diçka. Sikurse kemi marrë dhuratën e Jezusit që Perëndia e solli për ne falas, mendoj të dhurosh një dhuratë me kuptim, bëhet pjesë e festimit Krishtlindjes, bëhet pjesë e asaj që çka ne festojmë këtë Krishtlindje. Pikësynimi ynë është 500 palë këpucë. Me siguri që në Shqipëri ka shumë më tepër fëmijë që kanë nevojë, por po mendojmë shumë që ky është fillimi i fushatës, po fillojmë me 500 palë këpucë. Dhe po shpresojmë që në vitet në vazhdim pastaj pikësynimet tona të rriten dhe fëmijët kenë mundësi për të ndihmuar më shumë fëmijë në qytetet e tjera të Shqipërisë. Shumë e drejtë. Unë kam vënë re të paktën ashtu si e përmendet edhe ti, që nga fushata e parë ose më saktë kur e nisëm Krishtlindja ime, pam që njerëzit ishin të gatshëm të reagonin, qoftë edhe me gjëra të vogla. Kështu që kam përshtypjen që edhe këtë herë ata do na bashkohen në këtë fushat për të ndihmuar dhe për të bërë sa më shumë fëmijë të lumtur. Ti e përmendë pak targetin që ne kemi vendosur, duam të arrijmë 500, të grumbullojmë 500 këpucë, nëse bëhen më shumë akoma më mirë. Patjetër. Por si mund të kontribuojë gjithsecili? Çfarë mund të bëjë? Çfarë kërkojmë faktikisht nga dëgjuesit dhe shikuesit? Atëherë arsyeja sepse Media 7 po e bën këtë fushat është sepse ne e dimë që media është e fuqishme për të ngritur zërin për kauza që janë të mira. Kështu që ne si Media 7, si Radio 7 dhe si Televizioni 7 po organizojmë këtë gjë për t'i thënë komunitetit tonë dhe të gjithë atyre që na shikojnë dhe na ndjekin që ne mund të bëjmë diçka. Domethënë pa diskutim të qenit bashkë na ndihmon që të ndihmojmë më shumë persona. Duke përdorur fuqinë e medias, ne mund të arrijmë tek shumë persona dhe ne duam që lajmi të merret vesh nga më shumë persona. Kështu që nëse je tani duke e parë këtë mesazh, pa diskutim që kërkesa e parë do të ishte që ta shpërndaje këtë lajm me sa më shumë persona. Kjo do të jepte mundësinë që fushata të merrë vesh nga të marrë zë, të kuptohet në komunitet, edhe njerëzit përfshihen. Kjo është mënyra e parë dhe besoj që është shumë e rëndësishme. Pastaj pjesa e dytë është sigurisht që kjo është një fushatë që ne kemi nisur në bazë vullnetare. Domethënë të gjithë ne punojmë në Media 7, por të gjithë ne kemi detyra të tjera dhe përgjegjësi të tjera me të cilat merremi ditë pas dite. Me dëshirën tonë të mirë, i gjithë stafi tashmë Tibesi, i gjithë stafi është angazhuar që të përfshihet në këtë fushat vullnetarisht, por ne kemi nevojë për vullnetar të tjerë. Kemi nevojë për vullnetar kur bëhet fjalë për grumbullimin e këpucëve, do të kemi nevojë për vullnetar në momentin kur këpucët do të shpërndahen. Dhe pastaj mendojmë që misioni do ketë përfunduar pra me shpërndarjen e këpucëve. Ne këtë javë që sapo lam pas e organizuam në fakt le të themi një fushat për të grumbulluar ku i bëm thirrje njerëzve ku mund të kontribonin, por patjetër që do të kemi çdo fundjavë ne do të jemi në një vend të caktuar ku do të mund të jemi për të grumbulluar këpucët që do të dhurojnë njerëzit. Po së fundmi përpara se të kalojmë tek targeti apo tek vendi ku ne do të grumbullohen, sepse do të japim informacione akoma më tej edhe në rrjetet sociale, do donim pak që të jepnim edhe një mesazh për ata që na ndjekin, në mënyrë që si mund të kontribuojnë edhe ata ose çfarë dëshirojnë ne ti themi aty. Kjo ishte ajo që harrova. Në fakt po tregoja se çfarë mund të bëjmë, po harruam gjën kryesore, që ju mund të dhuroni. Ju mund të dhuroni një palë këpucë, mund t'i blini ato vet,
patjetër që ju mund të dhuroni edhe në llogarinë që ne kemi vendosur në dispozicion, edhe që do të shfaqet në ekran për gjithë ata që duan të dhurojnë nga ana monetare, dhe gjithashtu mund të bëheni edhe me njerëz të tjerë bashkë. Mund të jetë e vështirë që të mbase të blini një palë këpucë, edhe ju doni t'i blini këpucët e mira, kështu që kjo ka për t'ju ndihmuar. Mendoni për numra këpucësh që janë numrat përshtatshëm për fëmijë. Megjithatë, një gjë që unë kam vënë re në kohën që ne kemi që duke parë fëmijët që kanë nevojë për këpucë, kemi parë fëmijë edhe që sot e kanë këmën më të madhe, kështu që kemi parë fëmijë që kanë numrin 37, 38, kështu që ka fëmijë plot dhe domethënë tek pjesa e numrave, në fakt ne jemi ndalur tek numri 37, nuk duam të shkojmë më lart se kaq, sepse duam të ndihmojmë, po themi, fëmijët më të vegjël. Megjithatë, domethënë dëgjuesit mund të ndihen të lirë që ta bëjnë këtë sipas dëshirës së tyre, por nëse ndonjëri do në mënyrë specifike për një fëmijë, atëherë mund na kontaktoj dhe ne mund t'i japim kontaktin e një fëmije. Ne kemi listat e fëmijëve me emrat e tyre, moshën që ata kanë, gjinin edhe numrin e këmbës. Jona, unë të falenderoj që ishe me ne sot në këtë hapësirë edhe që ndave pak më shumë nga ideja se si do të funksionoj fushata dhe se si gjithse cili prej nesh mund të kontriboj në këtë fushat. Shpresoj që të shkoj sa më mirë. Ndoshta një mesazh të fundit që doje të përcjellje? Mesazhi i fundit do të ishte që pa diskutim që këto dhurata do të përcjellin tek fëmijët shumë gëzim këtë Krishtlindje. Unë e di që fëmijët gëzojnë për çdo lloj dhurate që ata marrin, por pa diskutim që me to gëzojnë edhe prindrit e tyre. Veçanërisht kur edhe ata do të shikojnë fëmijët e tyre të veshur më mirë, do të kenë mundësinë mbase nuk kanë siguruar vetë për ta, por do të shikojnë ata të ndihen të barabartë. Ne një nga arsyet që kemi kërkuar këpucë të reja ka qenë sepse nuk duam që fëmijët të ndihen të diskriminuar, po themi, apo të ndihen më pak se shokët e tyre. Prandaj kemi thënë është një dhuratë dhe dhurata është e re, është e mirë. Patjetër. Edhe një herë të falenderoj dhe shpresoj që të gjithë ata njerëz që janë duke na ndjekur të mund të kontribuojnë të bëjnë pjesë e fushatës sonë. Faleminderit Besi. Pra miq të programit Familja 7, ashtu siç e ndoqët edhe nga intervista me Jonën, edhe ju mund të jeni pjesë e fushatës tonë. Madje ju jeni pjesë e rëndësishme e kësaj fushate dhe mund të kontriboni në vlerë monetare, ashtu siç mund ta shihni të afishuar në ekran edhe numrin e llogarisë bankare ku ju mund të kontriboni dhe mund të bëni një dhuratë shumë të bukur për fëmijët në këtë festë të Krishtlindjes. Ne do të kalojmë tek pjesa tjetër e programit, ku ashtu siç anonçova pak në fillim të këtij emisioni, do të kemi një të ftuar të veçantë, ku për 4 javë rresht do të na flasë në lidhje me Adventin dhe Krishtlindjen, mesazhin e Krishtlindjes. Ai është pastor Ylli Doçi, njëkohësisht edhe presidenti i Vllazërisë Ungjillore Shqiptare, ku në mesazhin e sotëm do të fokusohet tek qiriri i parë, siç e kemi quajtur në mënyrë simbolike ne, qiriri i shpresës, dhe ne ju ftojmë të qëndroni me ne vetëm pas pak në studio me Ylli Doçi.